Leximi nga Apostoli i Ditës, letra drejtuar Filipianëve, kapitulli 2, vargjet 5-11. Edhe le të jetë tek ju po ajo mendje që ishte edhe në Jezu Krishtin, i cili duke qenë në formë perëndie, nuk e quajti rëmbim të qenit i barabart me Perëndin, por zbrazi veten e tij, duke marrë formë shërbëtori, duke u bërë ngjashëm me njerëzit, dhe duke u gjendur me pamje si njeri, e përuli veten e tij, duke u bërë i bindur deri në vdekje dhe vdekje kryqi. Prandaj edhe Perëndia e mbilartësoi dhe i fali emër që është mbi çdo emër, që në emrin e Jezuit të përkulet çdo gjuhë atyre që janë në qiej dhe mbi dhe dhe nën dhe, dhe çdo gjuhë të rrëfejë se Jezu Krishti është Zot për lavdi të Perëndis atë. Leximi nga Ungjilli sipas Lukajt, kapitulli 10, vargjet 38-42, kapitulli 11, vargjet 27-28. Edhe kur ata po shkonin, ai hyri në një fshat, dhe një grua që e kishte emrin Marta, e priti atë në shtëpinë e saj. Ajo kishte edhe një motër që quaj Maria, e cila ndenjë pranë këmbëve të Jezuit dhe dëgjonte fjalën e tij. Edhe Marta mundohi shumë duke shërbyer, dhe pastaj erdhi përpara tij dhe tha: Zot, a nuk do të dish se i me motër më la vetëm të shërbej? Thuaj pra asaj të më ndihmoj. Edhe Jesu ju përgjigj dhe i tha asaj: Marta, Marta, përpiqesh e mundohesh për shumë punë, po për një është nevoja, dhe Maria zgjodhi pjesën e mirë, e cila nuk do të merret prej saj. Edhe kur ai po thoshte këto, një grua prej turmës ngriti zërin dhe i tha: Lumbarku që të ka mbajtur dhe gjinë që ke thithur. Po ai tha: Lumëtej për ata që dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe e ruajnë.